një atmosferë shumë e këndshme, kur luhen këto valle, kur kemi këto këngët vërtet shqiptare, sikur e ndjen më shumë se kur atë dashurinë. Edhe ti përfshihesh aty, bëhesh pjesë e valleve të tyre, gëzimit të tyre, po që të bëhesh pjesë edhe e humorit të tyre, s'ma mori mendja. Ja që u bëre. Më bëj një telefonat nga aktori mirënjohur i Malsis Madhe, Mara Shkaçaj. Edhe më duke qenë se ai kishte parë spotin ton, të emisionit Atokin ku ne të dyja interpretojmë Popula, po Gjeli, Kapaku, Garuzda dhe të gjitha. Tha, po sikur tha ti interpretojmë bashkë Sofra e Kelmendit, e imagjinon provat e kemi bërë. Unë si shofer, ai duke më thënë tekstin dhe duke unë gjitur në ato brigjet e hotit, duke interpretuar një herësh. Okej, ishin grinca të thjeshta për të mbajtur mend, por ishte eksperienca ime e parë në këtë pozicion. Po ishte eksperiencë shumë e lezetshme. Po unë do doja të kisha edhe një herë të dytë. Po ja unë po pret zoti Mara Shkaçaj të bëj një skeç më të bukur. Ua, le, më ka futur në mendime të mëdha. Ndjekim këto grinca humoristike. Gru, ashtë i kësë nga bo shpia vëllu. Unë me lejë me ly, edhe me lejë me ly me dy gej. Gri? Bartë i shkëllë ma shumë. Unë thëmë gej, se i shkëllë ma shumë. Po bartë i shkëllë ma shumë. Po jam të thonë gej, pra se në palë edhe mund shytën. A një gjendë. Po bartë mërë se vendos unë. Një gjendë. Do të lyjnë gej, se unë jam koka e shpis mëjë. Ti koka e shpis, po unë jam qata dhe këthejmë nga dunë. Hajtë të shqafën, bra. Zemra, shpjeti, ku je? Hajde, Zemra, ku je? Gru, am thira? Shkemër, po të qafën, jam të thirë qenje, pa që më buesh ti. Po ka shku që në gjithë më për të doktorit, se ti ashtë vizitua, jo. Isha nuk ka zgjë të keqë. Sa po vonë, sa po vonë. Amoreve? Po, era. Ishte te doktori? Po. U vizitove? Po, u vizitove. U vizitove, a? Po qata? Era se lui se që më tha. Amor, jetë në qata? Kje tha dhe i muj jetë. Një muj? Po. Për i muj bënë kështu? Pse, mëne? Po i muj kalon shumë shpejt? A, të u kësë, ka? Dhej ka zetë, me ka thonë zikurat kam shumë të zivon shkutë. Po pse? A mu shajven me qenë mëne. Po. Mund të të barë me hu ma shkrohet, unë gjitha morë me po shkutat me hu. A shë vërtet, gjdo rrugis ka qenë një burë. A i kam frikë, jo frikë, ka do kefes. Do se më harë. Po ti dhe burë, edhe ke frikë qetë? E du t'i pas frikë fare. Një gjë, thonë me mostak, për jo të mbinë mostak para qenin. Ta mësoj unë një stil që s'do e kesh problem fare. Unë hyrë ti në rrugis? Po. E ke qeni për parë? Po. E shikon kokër syrit? Po. Ulesh. Ashtu? Nuk i thua asgjë. Po. Shte mos lëviz fare. Nuk të bën asgjë shpëton. Mirë më këtë punë të di unë, pa di qeni se. Një përsalet. Ta shkutjet e nga malësor edhe në vitë për vakti. Kishte njëni i lopë edhe, i lykë të burë lopa. Se përfënimaj nuk lodhe në shpi edhe i thot, e mërë gruja në telefon, i thot, kështu të marë. Pa mirë, thot, mërë djallin, është të filani, thot, të ka, i thot, i më zatë mirë, thot. Te se shkojmë djallin me nanën e qojnë atje. Mirë më duke qaj, më zati këta mojta lopë tjera dhe nuk pa këtë të punë. I thot, e oma, thot, djallin, afroj, thot, të koka e nuk e dëqime. Po pëse i thot, hajtë të se gashje. Nënë thot, ta shpe morë rrështë se, mi ka ndëra babës të zonë. Mara Shkaçaj! E se të kuqaj? Ishte bashkëpunimi me parë, ne jemi për gjatësimi për në Tamar. Shpesoj t'ja kem dalë disi, me gjithse nuk jam e kësaj fushë, nuk jam e fushës së humorit. Unë gjej rastin t'ju përgëzoj, t'ju
bashkoheni në sofra të tilla që është krijuar një traditë dhe që zonja Dila Baça e mban prej kaq shumë vitesh. Falenderoj të gjitha ata që kanë ardhur nga larg. Edhe rrugovën patjetër dhe uroj në një pyetje që i bëra pak më përpara, do ishte mirë që t'ja ktheni vizitën e të shkojmë të paktën vali mondarë të lojra popullore në rrugovët që votin mrekullueshëm dhe i kërkoj ne të tyre të shkoni dhe ta vizitoni. Po ashtu dhe Rozhnajën ndihmojmë bashkëpunëtarët tanë, sepse e kanë shumë të vështirë me asimilimin. Unë uroj gëzuar Krishtlindjen dhe vitin e ri, fat mbarësi në familjen tuaja, e kaloni gëzuar edhe në Kosovë. Ku me jasë me shërgoj qatë, se s'ko vrinë dhe mustak.